U zgjodh Shiroka si destinacion për të përmbyllur muajin e ndërgjegjësimit të kancerit të gjirit. Në formën e panajirit, një sit vendore të rajonit verjor, shpalosen materialet me të cilat punuan për 30 ditë në ndërgjegjësimin e grave. Për drejtorin rajonal të operatorit shëndetësor Astrid Beci, gjatë këti muaj janë ndërgjegjësuar një numër i lartë i grave, që pas kanë kryer depistimet e nevojshme. Gjatë ditës sotme ne kemi patur këtu një përfaqësim dhe ekspozita nga gjithë njësitë vendore të kujdesit shëndetësor të veriut, nga qarku i Shkodrës, nga qarku i Kuksit dhe nga qarku i Lezhës. Duhet përfitoj nga rasti të falenderoj punojësit e promocionit, të falenderoj njësitë për gjithë punën me përkushtim të bërë gjatë këtij muaji. Dhe uroj që ky muaj sensibilizimit ketë arritur qëllimin e tij për të na bërë ne më të kujdesshëm për shëndetin ton, për të na bërë ne më koshient për nevojën e ekzaminimeve periodike. Dhe le të shpresojmë që ky muaj të ketë shërbyer për të dhënë dhe mesazhin që këto kontrole duhet të jenë periodike dhe si muaj tetor i tros ne gjatë gjithë vitin të kujdesemi për shëndetin ton. Kras panajirit sektori promocionit të shpërndau fletushka informuese për gratë në zonën e Shirokës. Për shkak të pandemis, këtë vit kontrolet janë kryer në zbatim të protokolleve të sigurisë.